Të nderuar të rishikues për shëndeti, juftoj të ndisht një edicionin informativ në radio televizionin në Adrianet. Pavarësi shmotit të vrejnë të rësot, shumë qytetarë kanë kaluar paraditën për gjatë bregdetit të plajit në Durës. Në këtë teritor, shtohet vit pas viti numri i frekuentuesve, edhe për faktin sa i tashmë ka mbetur e vetmja pjesë e Durësit, ku njerëzit mund të shëtisin lirisht dhe të ecin të shpenguar, larkë stresit dhe zhurmave të qytetit. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Është fundjava e parë e pranverës dhe pavarësisht faktit se moti ka qenë i vrentur dhe me shi, përsëri në bregun e detit janë shënuar një numër i konsiderueshëm frekuentuesisht të natyrës. Madje përgjatë tij gjendeshin jo vetëm dursak, por edhe shumë të tjerë të mbërritur enkas nga rrethet e tjera. Natyrë e bukur, panorama e mrekullueshme, ajri i detit dhe qetësia janë faktorët të cilët e kanë shndërruar plazhin tradicional të Durrësit në një shëtitore që frekuentohet në çdo stinë të vitit. Që kemi haqin e përmjeti? Për vetëm për të bregdet. Një ardhur nga qyteti Luleve, përmjeti? Një përmjeti qyteti Luleve, po. Edhe këtu ndjekme e si det. Bëjmë gjirom, kur jemi pushim, se unë njërë në tradisht kërë në punë, dalë paradite. Herën tjetër dalë mazdite, njërë në paradite, njërë në mazdite. Me gjithë ruar, se e kam e me diabet këte. Në ditën e parë të pranverës jeni veshur edhe me jeshile, simboli i gjelbërimit apo jo? Po patjetër, duhet gjelbërimi veshja mbas stinëve. Kjo që si u duket Durrësi? Shumë mirë. Shumë mirë. Qetësi, klimë e mirë. Shumë mirë. Njerëz të qetë, durrësakët në punën e tyre, më thon, Durrësi i qetë, më thon. Jemi vend i qetë. E kemi pasim, më thon, dëshirë Durrësi që kemi qenë pranë atij. Në Durrës, Durrësi erdhën. Durrësi, jo, shumë i bukur, duhet më pak pastërti, me gjitha ato unë jam kënaqër. Vit pas viti në të shtohet numri kalimtarve, kjo edhe për faktin se është i vetmi territor brenda vijës së verë të Durrësit, ku qytetari mund të ecë lirshëm dhe i shpenguar. Shumë kanë quajtur si dita e lirisë. Më 22 mars të vitit 1992, u organizuan zgjedhjet e para të lira dhe demokratike në vend, zgjedhjet të cilat u fituan nga Partia Demokratike. Por ato ishin shumë më tepër se sa vetëm zgjedhje. Ajo ishte dita kur me të vërtet vendi ynë nisi rrugën e vërtet të demokracisë, rrugë e cila e ka çuar Shqipërinë gjithnjë më pranë Evropës. Shqipëria në NATO, Shqipëria pa viza, Shqipëria në Bashkimin Evropian. Ishin të gjitha objektiva që u vendosën pikërisht atë ditë, me 22 mars të vitit 1992. Pikërisht atë ditë, vendi ynë u nda përfundimisht nga e kaluara e tij komuniste e vendosi të shohë përpara ka ardhmja demokratike. Vendi ynë kishte kaluar një periudhë të vështirë, që nga fundi i vitit 1990 dhe gjatë gjithë vitit 1991. Komunizmin e kishim lënë pas, pluralizmi politik ishte sankcionuar tashmë, por pushtetin e kishin po ata. Zgjedhjet e para të shtuquajtura të lira u fituan po nga Partia e Punës. U desh një tjetër përpjekje, një tjetër revolucion, që ndryshimi i nisur të shkonte deri në fund, që regjimi komunist të largohej një herë mirë. Jo më kot, ajo quhet dita e lirisë, sepse ishte e para ditë që shqiptarët votuan të lirë, ata zgjodhën të lirë. Zgjedhjet e para të lira demokratike në vend u fituan nga Partia Demokratike, forca politike që lindi nga lëvizja mbarë popullore antikomuniste. Por ato ishin më shumë dhe më tepër se sa vetëm zgjedhje. Ajo ishte shumë më tepër se sa fitore e një force politike antikomuniste. Atë ditë nisi rrugtimi i vërtetë i Shqipërisë drejt Evropës. Rrugtimi i gjatë, por me destinacion të sigurt. Shqipëria çeli proceset integruese në Bashkimin Evropian. Në vitin 2009 u antarësua në NATO, një tjetër ëndër e shqiptarëve. E më pas erdhi edhe lëvizja e lirë në Evropë. Ndërsa tani jemi vend kandidat për u antarësuar në Bashkimin Evropian. Pjesën ndërmuese të këtyre objektivave e arriti pikërisht forca politike që dhe i nisi ato në vitin 1992, atë ditë të madhe të lirisë me 22 mars. Sot është 22 marsi, dita e Sultan Evruzit, e cila është nga festat më të shënuara për komunitetin e besimtarve bektashin. Sot duke qënë së është edhe dita e pare pranverës, ditë në të cilën edhe natyra fillon të lulëzoj, bektashin festojnë hyrjen e vitit të ri. Ata e presin këtë ditë edhe me gatime të veçanta, ku mbizotërojnë artikuj të freskët të stinës.
Dita e Novruzit, apo i quajtur ndryshe edhe Dita e Sultan Novruzit, është një fest zyrtare fetare e festuar në Shqipëri më 22 mars të çdo viti. Festa e Sultan Novruzit shënon fillimin e vitit të ri, sipas sektit Bektashian, dhe përkon me ditëlindjen e Imam Aliut në Qab. Në këtë ditë, çdo gjëri gjallërohet, lind shpresa, ringjallja për gjithë njerëzimin. Sultan Novruzi festohet si festa e ardhjes së pranverës. Me këtë rast, Bektashin gatuajnë ushqimet karakteristike, që janë byreku me 12 lloje të ndryshme barishtesh, pasi bimët e tokës simbolizojnë jetën e re që çel në pranverë dhe begatin, ndërkohë që brenda në byrek futet edhe një monel metalike. Në këtë ditë, gjithashtu besimtarët Bektashin pinë nga një gotë çumësh që simbolizon lindjen e një dite të re, por gatuajnë dhe ashuren, e cila konsiderohet si ëmbëlsirë veçantë në këtë festë. Dita e Sultan Novruzit është ditëlindja e Hazreti Aliut. Hazreti Aliu, Qermallai Veçul, është dhëndri i pejgamberit, është një nga imamët më të shjuar të fesë islame. Prandaj festohet Sultan Novruzi. Sultan Novruzi. Çfarë organizoni ju në këtë festë? Ne organizojmë dreka familjare nëpërmjet shtëpisë dhe e urojmë për gjitha të mirat, një qëko një ditë e marë, një vit i marë, për gjitha shumë, për gjithë gjënatë. Qëfar ushqime është për gatisë një, qëfar janë tradicionale për këtë fest? Për tradicionale është një herë një amërësirë që do të aporosisësh, pas taj që atë ketë mundësi njëri ju, me ne i mishë, me ne i gjëmë, si mas mundësivet. Me afton që ta kujtoj që është një ditë e fest islame, që e festojnë gjithë tarikatet, që nëllën e Shqipëri, në Bektashian, Rifai, Kaderi, Tijani, e shumë tarikatet tjera. Nevruzi vjen nga Persishtja dhe do të thot dita e re, nërsa Sultan është titulli i lartë që tregon rëndësinë e kësaj dite. Festa e Sultan Nevruzit ka mbërritur në viset shqiptare së bashku me besimin Bektashian në shekujt 15-16. Në shekull 20 dhe në mënyrë të veçantë në mesin e ti, kjo fest është ndëruar në një manifestim barkomtar. Dita e Novruzit festohet edhe në vëndet të tjera të botës muslimane, në dit që varjojnë nga 20 dhe në 26 mars. Në Durrës, ndërmarja e ushqimeve kanalizimeve ka organizuar një aktivitet të gjerë sensibilizues me qëllim kursimin e ujit të pishëm dhe eliminimin e shpërdorimeve. 22 marsi është dhe dita botërore e ujit dhe që nga viti 1992, kur organizata e Kombeve të Bashkuara mori këtë vendim në vendin tonë organizojnë gjithë një fushata me karakter informativ dhe sensibilizues. Uji është burimi kryesor i jetës dhe pavarësisht faktit se afro 3/4 të planetit tonë mbulohen nga uji, vetëm një sasi mjaft e vogël prej 0.6% është e pishme. Nga këto të dhëna, sigurimi ujit të pishëm për popullsinë bëhet një problem botëror. Me rastin e 22 marsit, e cila është dita botërore e ujit, ndërmarja ujësjellës kanalizimeve të Durrësit organizoi një aktivitet të gjerë sensibilizues në qendër të cilit ishte informimi i opinionit publik për të mos çuar dëm asnjë pikë ujë të pishëm. Me rast të ditës botore të ujit, 22 mars, ujësjellës kanalizimeve të Durrës në bashkëpunim edhe me shoqatën ujësjellës kanalizimeve të Shqipërisë organizojnë një aktivitet sensibilizues për të kujtuar këtë ditë të rëndësishme për një lëndë të rëndësishme siç është edhe uji. U bëi thirrje të gjithë qytetarëve të kenë kujdes në përdorimin e ujit, ashtu sikurse është i nevojshëm në shtëpi, është i nevojshëm dhe për shumë arsye të tjera. Organizata e Kombeve të Bashkuara ditët e fundit kanë dhënë një njoftim nga ku pretendohet se pas 15 vitesh uji do të jetë gjithmonë e më shumë i rrallë. Kështu që u bëjmë thirrje qytetarëve të sensibilizohen rreth kësaj problematike. Me rastin e kësaj dite, kalimtarve të rastësishëm ju shpërndan flet palosje me karakter informativ dhe sensibilizues, bluza e të tjerë objekte në funksion të ditës botërore të ujit. Në vitet 1992, me vendim të organizatës së Kombeve të Bashkuara, u vendos që dita e 22 marsit të quhej dita botërore e ujit, që nga i moment edhe në Shqipëri organizohen aktivitete në kuadër të iniciativës së Kombeve të Bashkuara. Si
Si çdo të diel edhe sot besimtarët e Krishterë janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë hyrë në të dielën e 4 të periudhës së kreshmës, kohë kur njeriu shton sakrifica dhe lutjet e tij në emër të Krishtit. Ndërkohë, besimtarët katolikët të diel, teksa dita e madhe e Pashkëve afrohet, i kanë drejtuar lutjet e tyre Krishtit në kërkim të faljes dhe pendesës. Besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e 4 të kreshmëve, ku kisha ortodokse kujton jetën dhe veprën e Shën Joanit të Shkallës. Ai është një shenjtor i shekujt të 6 pas Krishtit. Ajo që të bie në sy në jetën e tij është njohja dhe studimi i së keqes që sundon në botë. Dhe për të kuptuar këtë gjendje në të cilën ndodhet bota, kërkohet përqendrim, qetësi dhe lutje e thellë. Pikërisht këto kanë qenë dhe arsyet që e shtyn Shën Joanin drejt jetës murgjërore e asaj asketike. Karakteristikë është fakti se ai u dedikua jetës murgjërore në moshën 17 vjeçare, ndërsa jetoi mbi 40 vjet si asket në shkretëtir, pa llogaritur vitet që jetoi në manastir. Shën Joani vdiq në moshën 80 vjeçare. Ajo që është e rëndësishme për Shën Joanin është përvoja e jetës murgjërore e shpirtërore. Gjatë ushtrimit të tij, arriti të kuptonte dhe të dallonte qartë pasionet nga virtytet, duke bërë jo vetëm një dallim të qartë, por edhe mënyrën se si duhen luftuar pasionet dhe si duhen formuar virtytet. Ai shprehet se pasionet janë shkalla drejt errësirës së ferrit, ndërsa virtyti është shkalla drejt qiellit, mbretërisë së Perëndisë. Për të luftuar pasionet kërkohen tre elemente rëndësishëm nga njeriu: bindja, pendimi dhe kujtimi i vdekjes. Pikërisht nëpërmjet këtyre përpjekjeve, njeriu është në gjendje të largojë zemërimin, pakënaqësinë, fjalët e tepërta, gënjeshtrën, egoizmin, krenarinë, frikën, blasfemin, ligësinë, gjykimin e të tjera. Përpjekja e njeriu lidhet me lutjen ndaj Perëndisë. Sipas mendimit të shenjtorit, lutja nuk duhet të jetë e gjatë dhe me shumë fjalë, pasi fjalët e shumta e shpërqendrojnë, e lollin dhe e mundojnë mendjen. Në qendër të gjithë përpjekjes, vendos pendimin pasi pendimi është kthim tek Perëndia, ripërtëritje e pagëzimit, e komunikimit me Perëndin. Pendimi është paqe me Zotin, me veten dhe me njerëzit. Pendimi është pastrimi ndërgjegjes, çlirimi plot nga dhimbje dhe dëshpërime. Edhe besimtarët e Krishterë katolike janë drejtuar sot kishave duke ofruar lutje dhe pendesë. Madje teksa për ta afron dita e madhe e Pashkës, e cila është pas 2 javësh, ata e kanë shtuar devocionin e tyre ndaj Krishtit. Ata kanë dëgjuar meshën e shenjtë dhe janë lutur për bashkimin e kishës në tokë me kishën e qiellit, një bashkim ky që arrin deri tek Perëndia. Të dyja këto, kisha tokësore e qiellore, punojnë së bashku që askush mbi tokë të mos vuajë, në mënyrë që të arrijë plot në qiell. Njëkohësisht, besimtarët kanë dëgjuar thirrjen për të kapërcyer tundimin e indiferencës. Përmes lutjes dhe me gjeste bamirësie, besimtarët katolik janë kthyer edhe më shumë ka Krishtit. Në këtë mënyrë, ata kanë mishëruar thelbin e periudhës së kreshmës para ditës së Pashkës, thelb ky që qëndron tek pendesa, kthimi tek Ungjilli dhe falja. Në të njëjtën kohë, besimtarët katolik presin të kujtojnë edhe veprën e madhe të Shën Turibiusit, i cili në misionin e tij të madh në Amerikën Latine harroi veten dhe bëri gjithçka për njerëzit e diocezës së tij. Ishte përndjekur politik dhe familjarë të tyre janë shprehur se nuk mund t'i hapin dosjet pikërisht ata që i hartuan ato dosje. Ata ndanë të njëjtin mendim mbi nevojën e bashkimit në prag të zgjedhjeve vendore, duke marrë parasysh zhvillimet e rënda politike, të krizës së gjithanshme ekonomike, të inkriminimit të politikës dhe qeverisjes, si dhe të mungesës së perspektivës për këtë shtresë të shoqërisë. Iniciatori i takimit të gjerë të ishte përndjekurve politik, që u zhvillua në qytetin e Korçës, ishte departamenti i ishte përndjekurve politik në Partinë Demokratike. Departamenti për ishte përndjekurit politik në Partinë Demokratike organizoi një takim të zgjeruar në Korçë me shoqata dhe grupime, ku u diskutua për pjesëmarrje në politik bërje të përfaqësuesve dhe familjarëve të kësaj kategorie. Mbi 400 pjesëmarrës në këtë takim dolën në konkluzionin mbi domosdoshmërinë e angazhimit aktiv të ishte përndjekurve në këto momente kritike për vendin. Në këtë konferencë rajonale u bashkuan të gjitha organizatat e të përndjekurve dhe shoqatat antikomuniste. Ishte përndjekurit dhe familjarët e tyre në Korçë, Pogradec, Devoll dhe Ersek ndanë të njëjtin mendim mbi nevojën e bashkimit në prag të zgjedhjeve vendore
duke marrë kështu parasysh zhvillimet e rënda politike të krizës së gjithanshme ekonomike, të inkriminimit të politikës dhe qeverisjes, si dhe të mungesës e perspektivës për këtë shtresë të shoqërisë me qeverisjen aktuale. Duke undalur tek nevoja e ilustracionit, procesi nisur nga Partia Demokratike që në vitin 2009, ishte përndjekur i të shprehen se nuk mund t'i hapin dosjet pikërisht ata që i krijuan ato dosje. Partia Demokratike mbetet e vendosur në mbështetje të procesit të ilustracionit, por jo me pseudoligje të kësaj majorance, por me mekanizmin e duhur që garanton transparencë të plotë të thellë. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike u angazhuan për të thelluar aleancën dhe bashkëpunimin me ishte përndjekurit, të cilët janë pjesë thelbësore e vlerave që ndajnë demokratët për lirinë, demokracinë dhe të drejtat e njerëzit. Ishte përndjekurit dhe familjarët e tyre kanë qenë, janë e do të jenë edhe më shumë pjesë e aksionit të platformës së Partisë Demokratike. Rajoni Elbasanit është i njohur për burimet e tij të shumta të ujërave termale, të cilat kanë aftësi kurative veçanërisht për sëmundjet reumatizmale, por shfrytëzimi i tyre është shumë i kufizuar për shkak të paaftësisë së shtetit për të ndihmuar investitorët në këtë drejtim. Lizhat e Reçanit janë ndër më të njohurat në Elbasan, por banorët e zonës kërkojnë që shteti t'i ndihmojë ata për t'u licencuar, me qëllim që dhe ata të investojnë më shumë në këtë biznes. Pas ligjave të Treganit në rrethin e Elbasanit, po ka ishtë rëndësishme konsideron dhe ligjat e Reçanit, ato ndodhen 5 km largë Elbasanit, drejt rrugës e Elbasan-Tiran, pronar të tyre janë 5 shtetas banor vendas, ligjat e Reçanit njën fare pak, pavarësisht dobive të tyre. Banorët shprehen se ujrat termale që burojnë këtu shërben për kurimin e sëmundjeve reumatizmale. Ramazan Asfatia, një prej banorëve që është pronari një prej ligjave, tregon se në muajin maj dhe tetor ligjat e tyre janë mjaft të frekuentueshme nga klientë ardhur nga Tirana, Elbasani dhe zonat përreth. Dëshira për të investuar edhe më në ligja nuk mungon, por drejtuesit e tyre shprehen konfuz për të përfituar licencim nga ana e shtetit. Kam që të jam ana 20 vjet. Sigur ka ta ligja. Si merrem këtë aktivitet? Me fjalë veti 6, burrë gru 4 fëmijë. Atu i kam rritë fëmijët. Me kësë. Këtë vjenë të të dinë njëzë? Kur vjenë një fjallë për uga, maje në tetorë. E, një fjallë. Këta dy mujë punë, një fjallë. Pa gjesë atë? 5 lekë vjetra kam, më ula me ikë, me i banja. Me boj i banja, 5 lekë vjetra. Në ramotizmet përshemë, vinë në gjithë, përshemë në Librazhi, Tiranë, në... Vinë nga gada hanë. Rinë me ditë ku apo? Rinë, se lëqoj në shpijat, rinë vetë me kacovë, lëqoj shpijat i estrahetë, në? Banorët e tjerë i tremben prononcimin për kamerën për faktin se biznesin e tyre kanë të paliqensuar dhe nuk kanë leje për shfrytëzimin e ujrave termale. Jashtë kamerës ata shprehen se janë të gatshëm që biznesin e tyre ta ngrenë siç e kërkojnë ligjet e shtetit shqiptar. Sorollatit ndër vite, zyrave të shtetit ka bërë që ky lloj biznesi për këto 5 familje, edhe pse shumë kurativ për njerëzit që vuajnë nga sëmundjet reumatizmale, të vijojë të mbetet i pamiratuar. Ministri i Financave Shkëlqim Cani ka zhvilluar një vizit në qytetin e Peshkopis, gjatë së cilës ai është takuar me përfaqësues të institucioneve të ndryshme, ku edhe është njohur me problemet e ndryshme me të cilat ata përballen. Ai është takuar me drejtuesit rajonal të policisë së shtetit, ku është interesuar për gjendjen e rendit publik, ndërkohë që pranë drejtorisë rajonale tatimore ka mësuar mbi marrëdhëniet e kësaj administrate me komunitetin e biznesit. Gjatë vizitës së tij të djeshme në qytetin e Peshkopis, Ministri i Financave Shkëlqim Cani, pasi u takua me fermer, zhvilloi edhe disa takime në institucionet e tjera. Fillimisht, Ministri Cani u ndal në drejtorinë rajonale të tatim taksave për të njohur më nga afër me punën e këtij institucioni. Ktu mësohet se Ministri Cani ka pyetur në lidhje me punën dhe vështërsi që hasin specialistët në teren. Ndërsa më pas, Kreu i Financave të Shqipërisë zhvilloi një takim edhe me drejtorinë e policisë së qarku Dibër, ku takua me kreun e saj për rreth 30 minuta. Mësohet se biseda mes ministrit Cani dhe drejtorit Perlat Vatoci është përqendruar në çështjen e rendit dhe masave që janë marrë për sigurinë në qarkun Dibër. Vizitën e fundit ministri Cani e bëri në gjimnazin Said Hajdini.
Ministri u pritën nga drejtori kësaj shkolle dhe disa nga nxënësit më të mirë të saj. Në këtë vizit, ministri kërkoi që të rritej akoma edhe më shumë nivelin nxënësve në mënyrë që të jenë të konkurueshëm me tregun. Nxënësit paraqiten edhe dijet e tyre në lëndën e gjuhës së huaj, gjë e cila sipas ministrit do të jetë një favor për të ardhmen. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari Televizioni rajonit të Puljas në Itali. Potencialet që ofron Shqipëria për investitorët e rajonit të Puljas ishin në qendër të një takimi prezantues të zhvilluar në Bari, mes bashkimit të dhomave të tregtisë të vendit tonë dhe dhomës së tregtisë së Puljas. Në takim, investitorët puljez u njohën veçanërisht me mundësitë e investimeve në fushën e bujqësisë, në atë të industrisë së LED dhe në sektorin e prodhimit të energjisë elektrike. Aktualisht, Italia zë vendin e parë sa i përket investimeve të huaja në vendin tonë. Nxitja e investimeve nga rajoni i Puljes të Italisë drejt Shqipërisë ishte qëllimi i takimit mes bashkimit të dhomave të tregtisë së Shqipërisë dhe dhomës së tregtisë së Puljes. Aktualisht në Shqipëri gjenden afër 20.000 investitorë italian, të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre në fusha të ndryshme. Ata janë përqendruar kryesisht në rajonin Tiranë-Durrës, por ka edhe prej tyre që kanë zgjedhur të investojnë në zona të tjera. Por takimi i zhvilluar në Bari ka shërbyer për të kryer prezantimin e potencialeve që ofron Shqipëria. Potencialet këto të ndarën në tre kategori: bujqësi, industri e lehtë dhe prodhimi i energjisë elektrike. Krahas tyre mbetet edhe sektori i turizmit, por në këtë drejtim, projektet e zhvillimit të turizmit ka nevojë të marrin miratimin e instancave më të larta qeveritare. Italia është investitori më i madh i huaj në Shqipëri. Pavarësisht kësaj, potencialet që ofron vendi ynë për investitorët janë të panumërta, e për këtë është e nevojshme që ata ta njohin Shqipërinë. Takimi në Bari pati edhe një prezantim të kuadrit ligjor shqiptar me investimet e huaja, kuadrin ligjor tatimore të tjerë. Sipas të pranishmeve në takim, është e rëndësishme që investitorët, para se të vendosin të ndërmarrin hapin e rëndësishëm për të hapur një aktivitet jashtë vendit të tyre, duhet të ndjehen të sigurt e të njohin se çfarë i pret e çfarë përfitimesh do të kenë. Takimi në Bari do të pasohet së shpejti nga një takim tjetër në Tiranë që do të afrojë edhe më tej investimet puljeze drejt Shqipërisë. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara do të diskutoj sot gjendjen e krijuar në Jemen, pas shpërthimit të konfliktit të brendshëm dhe sulmeve terroriste të cilat janë marrë përsipër nga Shteti Islamik. Presidenti i Jemenas, Abeder Abu Mansur Hadi, i ka kërkuar Kombeve të Bashkuara që të ndërhyjnë në vendin e tij për të garantuar sigurinë dhe mbrojtjen dhe jetën e njerëzve. Deri tani, nga konflikti kanë humbur jetën më shumë se 140 persona. Tensionimi dhe dalja jashtë kontrollit të situatës në Jemen ka detyruar presidentin Abeder Abu Mansur Hadi të kërkojë ndihmën e Kombeve të Bashkuara për të ruajtur rendin dhe parandaluar shpërthimin e një lufte të vërtetë civile. Jemeni ka një popullsi prej afër 24 milion banorësh, e më shumë se 60% e cilëve janë suni e pjesa tjetër shit. Pas vitit 2011 vendi u përfshi nga konflikte të izoluara pasi pranvera arabe solli një nivel më të lartë demokracie në vend. Gjë që rriti pjesëmarrjen e shiitëve në politikë. Njëkohësisht, kjo solli dhe dalje në patë grupeve ekstremiste sunite, veçanërisht Al-Qaidës, të cilët kundështojnë një gjë të tillë duke përdorur deri edhe dhunën. Situata është tensionuar së tepërmi duke bërë që vendi të ndahet në zona kontrolli mes popullsisë sunite dhe shiite. Ndërkohë, problemi më i madh sa i përket sigurisë mbetet fakti se disa zona rurale kontrollohen nga Al-Qaida, ku tani ka gjetur shtrat zhvillimi Shteti Islamik. Muajt e fundit, presidenti i vendit Abeder Abu Mansur Hadi, përfaqësues i komunitetit suni, është larguar nga kryeqyteti Sana, duke u vendosur në Aden. Para disa javësh, kryeqytetin e morën nën kontroll militantët armatosur të komunitetit shit. Por ishte sulmi i fundit terrorist kundër komunitetit shit, i cili la mbi 100 të vdekur që përkeqësoi gjendjen, duke sjellë edhe thirrjen për ndërhyrjen e Kombeve të Bashkuara. Aktualisht, Këshilli i Sigurimit është duke punuar me një rezolutë e cila do të përcaktojë hapat që do të ndiqen në Jemen. Rusia, përmes ministrit të jashtëm Sergei Lavrov, i ka bërë thirrje komunitetit ndërkombëtar që të ushtrojë presion mbi Kievin, me qëllim që të zbatojnë të gjitha pikat e marrëveshjes së armpushimit që u arrit në Minsk. Në atë marrëveshje parashikohet miratimi një autonomie të gjerë për rajonet lindore të Ukrainës, por Kievi ende nuk i ka plotësuar këto kushte.
Rusia ka shtuar presionin ndaj Ukrainës që ajo të ndërmarrë nismat e nevojshme ligjore për të zbatuar deri në fund marrëveshjen e Minskut, marrëveshje e cila sanksionoi armpushimin mes palëve ndërluftuese në rajonet lindore të vendit. Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov u ka bërë thirrje vendeve evropiane, të cilat mundësuan marrëveshjen, që të detyrojnë Ukrainën të përmbahet deri në një pikave të saj. Ditët e fundit Kievi ka raportuar se rreth qytetit strategjik të Mariupolit rebelët pro-rus kanë tentuar disa herë të provokojnë prishjen e armpushimit. Njëkohësisht, Kievi ka bërë të ditur se nga informacionet e mbledhura, rreth Mariupolit veprojnë grupet armatosura të ushtrisë së rregullt ruse, të kamufluara si rebel Ukrainës. Pas këtyre akuzave, Moska ka reaguar, duke i kërkuar Ukrainës që të përmbahet pjesës së vet të angazhimeve. Në bazë të marrëveshjes armpushimit, rajoneve lindore të Ukrainës, që në shumicë banohen nga rus, do të njihet një autonomi shumë e gjerë. Në fakt, Parlamenti i Ukrainës miratoi një ligj për këtë qëllim, por që është vetëm hapi i parë e që rebelët dhe Moska e konsiderojnë si të pamjaftueshëm. Lavrov ka bërë të ditur se armpushimi është respektuar nga separatistët e të njëjtën gjë duhet të bëjë tani edhe Kievi. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë miru pafshim.